Me Novka Nujku Polar, burgu ku vuan të dënimin Aleksej Navalni, ndodhet mbi rejthin arktik dhe përshkruet si një koloni e regjimit të veçantë me temperaturat që në këtë rajon bie deri në minus 30 gradë Celsius në dimër. Ky burg ndodhet ajë shumë larkë qytetrimit sa që bën pëthuaj se të pamundur për vizitorët të arin në vend. Navalni u transportua në burg në Siberin nga burgimi i më pashëm në kolonin Melkovo, a fërsisht 4 orë largë Moskës, ku a i kishtë të vojtur një dënim dy vjetësarë. Gjatë kohës të kohës ti në burg, vuante nga probleme shëndetsore, ndoshta si pasoj e ilmimit me Novichok, për të cilin kishte e kërkuar trajtim në perëndim. Edhe pse me dhimbje të vazhdueshme të shpinës, dhimbje stomaku dhe mpire të këmbës, politikanit të opozitës ju më hua e drejta për shërbimi e dhe ju nënshtroj kontroleve nga policit e burgut gjdo orë gjatë natës. Me 22 janara i tha se gardianët e burgut i zgjoni shpesh të gjitë në orën 5 të mëngjesit për të kënduar imnin komtar rusë. Dhe me njerë pas kësaj duhet të këndonim këngën e dytë më të rëndësishme, ja unë jam rus, dhe që është bërë një him një zyrtari Vladimir Putinit, tregon Navalni. Me gjitha të, të humori dhe karizma e ti ishin endet të dukshme në djetor, kura i bëri një pasyrë të udhëtimit 1200 milje ose 1930 kilometra nga Melkovo në Karp. 20 ditët e transportit tim ishin nga gjara skapitse, për unë jam endet në humor të mirë, si që ka i e një Santa Clausi, tha me shaka. Në vitin 2020, Aleksej Navalni u elmua nga ajo që laboratorët për një more konfirmuan më vonë se ishte një agent nervor. A ju trajtua jashtë vendit dhe kur u këthyë në Rusin një anar 2021, u arestua me njerë. Para se të burgosej, Aleksej Navalni e tonte në Moskë me gruan e ti Julia dhe dy fëmijit e tyre.